Ato shefi shërbimit të fshet amerikanë është ndalë në Beograd, ku i ka bërë të qartë, si pas gjitha gjasave, si pas tabloideve ndërkombëtare, veçanërisht BBC-s në gjuhën Shqipe, i ka bërë të qartë presidentit Serbisë që nuk duhet të ketë tentativa për të destabilizu me theks veçantë verijën e vendit, venditur Kosovës, dhe krejt e veçantë ajo është se i njëti unë dalë në Kosovë dhe takoj krerët e shtetit, duke fillu nga presidenti Osmani, nga shefi Agjensisë Inteligjensës Kosovës, dhe bëri natën në Kosovë, priti edhe kryeministrin e vendit, i cili është për vizitën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku po merrte pjesë në konventin e demokratëve, dhe takoi të njëjtin ku pasoi një deklaratë qeverisë së Kosovës, dhe u tha se është bisedu për zhvillimin ekonomik dhe zhvillimet në rajon. Pas kësaj vizite shihet qartë, do me thonë, që ka ndryshuar çdo gjë në retorikën e liderve të rajonit dhe po shihet që tashmë rajoni është më i qetë se sa një më parë. Po, zoti Shkodra, mund do të lexonit shumë mirë se çfarë ka kërkuar Burns nga Sarajeva, nga Beogradi, ndërsa nga Prishtina është diskutuar për zhvillimet ekonomike dhe për ato në rajon, por çfarë konkretisht çfarë i ka kërkuar Prishtinës zyrtare William Burns? Stabiliteti, siguria është temë kyçe këtyre takimeve që ka pas zoti Burns. Me gjasë diplomatët kanë dështu, nëse mund të them, apo s'kanë bë punë mujtë e fundit në rajon, s'kanë arritë për të parandalu dhe të lidert në tentativat e tyre për të realizue qëllimet, si njëre ashtu edhe vendet e tjera. Dhe me gjas ka detyru shefin e CIA-s të vizitoj rajonin, ku tashmë po shihet që ka ndryshu çdo gjë. Me gjas të kërkes ka pas edhe nga institucionet e Kosovës, që të jenë të matra dhe në kooperim të ngusht me bashkësinë ndërkombëtare, dhe mos lejojnë që të ndërmarrin veprime të cilat mund të çojnë për shkallëzim të situatës. Është e urës së Ibrit, mund të ketë qenë pjesë e diskutimeve? Nëse që në kuadër të kësaj vizite ka qenë fokus i veçantë siguria dhe sipas vlerësimeve të aktorëve ndërkombëtar, javë fundit është vlerësuar se edhe hapja formale urës së Ibrit mund të çojë drejt një përshkallëzimi. Tashmë ka 30 që takimi ka ndodhë dhe nuk kem deklarime nga akter qeveritar apo eksponent të qeverisë për një gjatë të tilë. Mendoj që mund kjetë diskutu dhe besoj që është diskutu edhe çështja urës së Ibrit. Si pas gjitha gjasa është kërku mirë kuptim nga institucionet e Kosovës që ky veprim të shtyhet për një ditë, për një kohë tjetër. Fakti që nuk ka patur asnjë deklarim nga qeveria e Kosovës, mund të lexohet kjo se William Burns nuk ka qenë në të njëjtën linjë me qeverinë e Kosovës? Kështë e deklarim edhe nga kryeministri vendet edhe nga qeveria, do të kishën edhe postimin apo rrjetet sociale. Nuk është në natyrën e shefeve të shërbimeve të fsheta që të bajnë deklarime pas këtyre lloj takimeve. Qeveria tha se është në vizit historike dhe e përshkrujti se në partneritet të jashtëzakonshëm këtë vizit, e cila forcon partneritetin mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kosovës. Mendoj që qeveria, nëse ka marrë për bazë këshillat e zotit Burns dhe sillet mbi bazë atyre këshillave, ka bërë mirë dhe besoj që i kontribuojnë edhe situatës së sigurisë në vend, në rajon dhe në gjithë globin. Shtetet e Bashkuara të Amerikës po ballafaqohen me disa kriza globale ku të njëjtat janë aktor aktiv, dhe mendoj që Kosova duhet të jetë në anën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që t'i lehtësoj spaku në këtë ku dinamikat të cilat tashmë po sfidojnë rendin ndërkombëtar dhe ka përpjekje për një rend të ri ndërkombëtar nga kundërshtarët e pavarësisë Kosovës e që janë të kundërshtarë edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës me theks veçantë Federata Ruse, Kina, duke përfshirë edhe Korenë, Iranë dhe të tjerë aktorë ndërkombëtarë.
Ndalemi pak tek vizita e pritshme e Macron në Beograd në fund të muajit. Një vizit, një takim mes tyre, mes Macron dhe Vučić, që ndodh gati 5 muaj pas vizitës së Vučić në Francë, pikërisht në Paris, në Palatin Élysée. Një vizit konkretisht për çfarë, zoti Shkodra? Përveç se bashkëpunimit dhe thellimit të marrëdhënieve mes Beogradit dhe Parisit. Po, si të shihet, dy vitet e fundit përpjekjet titanike të blokut perëndimor kanë qenë që shteti serb të ruajë ekuilibrat dhe veçanërisht të ketë në veprimin cilin do të tregon të qartë se rreshtohet në blokun perëndimor në relacion me Federatën Ruse, e cila do të thotë ka ndërmarrë veprime të pa precedenta në rastin e konfliktit apo invazionit të pa provokum të Ukrainës. Mendoj që njërë ndër qëllimet e vizitës presidentit Macron është edhe përpjekja e tyre e vazhdueshme për të lëvizë nga opozicioni establishmentin politik dhe shtetin sërb në drejtim të blokut perëndimor. Gjithashtu është folë në vazhdimësi se ka pas një kusht në të kalumen, gjithnjë duke referu do të të informacionet që burdojnë nga medjat në Beograd, ka pas një kusht para prak presidenti Macron që të ketë hetime serioze dhe arrestim të organizatorit të sulmit të Banskës të 24 shtatorit të vitit 2023, me qëllim që do të kontribuante në ulje tensione në rajon. Si pas gjitha gjosave, e njëta deri me tash nuk e ka aprovu kërkesën e presidentit francez, do të shohim ditëve në vijim se cilë do tjetë veprimi institucioneve të Serbisë. Krejtë që ka mund të themë është se Bashkimi Evropian ka pas deri tash hapsirë që ta luajë rolin e vetë në kuptimin e presionit për të ushtruar Serbisë për shkak të rastit të 24 shtatorit në Basko, po e njëjta nuk e ka bërë deri më tani. Tani, Bashkimi Evropian po ushtron vetëm diçka, zoti Shkodre. Bashkimi Evropian ushtron presion Serbisë përmes presidentit Macron, duke patur parasysh marrëdhënie shumë të mira që kanë ndër vite dy vendet, Serbia dhe Franca. Pra, Macron i tërheq veshin Aleksandr Vučić, apo ndër të tjera i thellojnë edhe më shumë bashkëpunimin e tyre ekonomik, pasi përfliten edhe për blerjen e avionëve francez, Rafale?